Lore di një euro. Kujt me i dal? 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 O Greca, gjo jo, i thuaj, o Greca, ati shoku që të erdhi para një jave, një muaj që të takoj, i thuaj. I thuaj qik, do i dalësh kokmadhit, i thuaj, do të takoj kokmadhi. Kokmadhin që e takoj para një muaj që po shajin shokun e kokmadhit, ati do i dalësh, kokmadhit prap, në nuk o mare. Kokmalli të shkruani të tërë. Ka dërgu mafia. Kujt, kujt, kujt i dal, më valla? Ta di kujt i dal. Po i dal. Kokmadhi po, Dilo, dilo, di një euro të kam vllarë. Kujt ere? Nuk delër, ka frikë, u pret. Di një euro të kam vlla, di një euro. Ore, ai që ka takuar para një muaj, thuaj që i lave makinën, o kurva. Ja, po i lexon, po bën si ha, ha. Ati që e takove, thuaj, o, ati e takove edhe puthe, thuaj. La, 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 qa të kishte ai atje, doli ai. Doli, ku doli ai? Kiri do dalin mes të Vlorës do shaj. Di një euro për shtëpisë. Grecën paranoja. Kujt me i dal? Kujt me i dal, o kara? Oh. Kujt me i dal? Kujt me i dal? Po pse s'deli, thuaj? Mirë, kujt i dal, pse s'deli? Po s'ka njeri po i shkruajnë. S'ka njeri, ha? Po i ke poshtë atë qifsha arap unë pjesë. Dil, i ke poshtë të hotelit, se unë i kam Po, dhesë. u ky ka firma dhe po shtrëmërohet o zemra. Po i se është paranoja, lere se gjynahet. Lere se gjynahet, se ka pirë mall. Kujt me i dal? Lere se ka Pirë mall kjo zemra. Lere se gjynah, lere. Lere se ka pirë është paranoja. Lere se gjynah. O vlla, e di si thoni ju, dil. Lere bari kaq. Dil, me dalun po. Në rregull, dalu, me dalu, tall kari dhe i kamarieri të lokali aty. Ai kamarieri të lokali tall I thoni tër kokmallit, e di vet ai kush kokmall. Mafia që rri me kozakun, dol una, dol edhe po mafia, jam jam unë dhe i të mrena, po thot, jam sherri mafia, se unë di s'di. Dili herë për mafias. Ore i thoni kokmallit, ore, po të pret. Kaq. Ka ver kamerën, ku të shiva të dalë. Ore, ke aty, ore, ai që e takove para një ca ditëve, i thuaj, aty e ai. Jo mafia, lere o zemra vaj ka një se ka pirë, se është i shtrëmëruar, i ka i knopë. Prit, prit. Ore çoj njerëz, po njerëzit aty janë, ore. Ore do t'ja shpjegosh një herë o Lori o vlla këtyre ku janë njerëzit. O zemra, aty i kemi blokazh po Ti shira, e ti poshtë, shira. ore. Kështu do t'ja shpjegoj çuna. Do t'ja tregosh një herë o Që është ai, ai ke, i ke te... Po s'kam si futem, o vlla, se s'do ta hap kamerën, vari ka një burë. Jo, mos hap kamerë, jo, çka kamerë. Valla, po le se gjyna se ka pirë mall, është paranoja. Ma dërgo mua Doli, jo ndritare, ore, dali poshtë e lokali, ore. Mi që është rruga bosh. Dil poshtë me një kafe, me një birë poshtë. Dino një sekond poshtë, ose erdhën, ose i kanë, ore, 100 metra lart janë, o, çka ke? Ore, jo te rruga, Jo, jo, jo. ti poshtë, merr birë poshtë lokali, merr poshtë. Vetëm të dalin njëra, pse e kemi shef. Se s'po shan më tani? Ha? Erdhi urdhë. Lere, o zemra se ka. Po jo se si futemi se kena shoka do të hotelit, o vlla. Kena mishme, pe tani morën çunat. Mos i çoni njerëz, apo dali ky njërë poshtë. o. O gret, o mafia. Ka pirë mall, lere se gjyna është. Mos që ajo zemra, po i thon. Lere, lere, lere se, lere, lere. Lere se nesër do t'i bie dera të aty. Do t'ja bëj kështu dera. Tak, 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 tak. Kur të në gjumë. Kemi në Vlorë opshirin, o duhet ta kapim sot, po vetëm të dalin njërë. Po nuk del mu në dhoma jo, vlla. Vetëm do të do bëj problema aty pastaj. A ke byth me dal veti, ku me dal? o? Dal unë. U skuq kari, po po i shkruajnë to pexhint. Andaj u skuq. Po qa bureli thot, jo, i kore, o bureli. Ore tani do dalësh thuaj apo jo deri poshtë? Shko te hoteli, ore jam poshtë çuna ato. Iko të qifsha Dali gronin njero. ti. Iko të qifsha gronin të ja. Si na Iko, çanë po. në mes të Vlorës ne? Po ku ka pidh motre? o? S'ka njeri. Jo, të dali ky njero, ta shikosh, ka njerëz apo jo? Ora ai, ora ai, ai. Poshtë është, thotë, jo se s'është poshtë, po shkoj me telefon Po poshtë, ai brenda në shtëpi edhe më drejtësi. Ja, po shkoj me telefon tjetër. Iko Greca, iko, iko, o zëmra. Ik se po të ndjek në Ti ashtu. njerë poshtë, jenë mes Vlorës o zëmra. O Valona, por jo ç'ke. o. Dil ore njerë poshtë. o. Pse s'po shan më djali u fiko? Pse s'po shan më ore? Ore i thoni të më shajo. Lere se ka pirë se gjuna. Jo, zëma se do kapet sot kjo. Lere se gjuna, lere. Na sha është inë në mes të Vlorës, o Greca. Ore zemra, Po pse o ca jemi ne të gjithë jemi lart i bëjmë. Lere. Ore i thoni një herë të zbresi poshtë, amanat kam vllara. Do a shkokën tënde po zbrite poshtë, kaq i thoni. Jo, jo, sa do ai kokën e tij. Del o zemra. E nali me të shamat, po pse e ndali me të shamat? Pse ndali me të shamat, ore? U trishtua djali, e? I thoni të dal njerë. Kot për fiksim, janë çunat, sa larg janë çunat, ore? Aty janë, o zëmra, vem. O, gjo këtu i thuaj, o Greca. Është ai që takoj para i muaj, thuaj. Kaq, o Greca. O shpirti im i thuaj. Dhe jo, do kapet sot ai Bruno. S'na shan do të pidh motrën mes Vlorës. Dhe vi ky motër shiri. O zëmra, po lere. U fik djali, e? Lere, lere. O zëmra, ai ka dëgjoj mirë. Mi zemra. kërko falje se afus kari boje, po mi kërku falje. Tani sa do bësh se do iki dhe Lori, ro? Falje se afus kari boje. Ore, po do dalësh dilo, qifsha ro, pjedh. Dil, se nuk del. Ka pa e thot mafia, prandaj o mafia, ta afus kari goje. Hajde haver kamerën thua, dal o dal. Si qa thot, na do në live, o Lori, ik çik te live i Grecës, ro. A, mirë, mirë, hajde se po të futem te mafia atje. Ha. Ha. Ore zemra. Vlla, lere mos e shaj më se s'të shan më. Po s'po shan më, e po tani do ta do të dali çik poshtë. Jo, jo, po ik lere, ik tani. Lere mos e shaj, mos i fol. më. Pritemi një çik live. Ha. Mos e shaj, po bjeri. Jo, do t'i shi motrën aty sot. Sa të shajti, okej, lërë të më shaj, rot. Të më shajti, se pranon live, po i drit, po të dridhet zëri, mua, po më vdekshin, rot, po marrin fratello, tash jam poshtë sunë ato. Po pse nuk del njëra? Or të dali njërë poshtë, rot. Të dali poshtë! Nuk del poshtë djali, jo të shifsha, rot. Le nam nuk dhe fakte, thot njëri. O të shifsha, ro, po dali poshtë, ore. Nuk po del poshtë, o zemra. S'pranon live-in, po ma refuzon, o. Po më refuzon live-in, o shok. Iko ju shifsha robt e dikur si ishte ai që ishte live me mua shkok malli ostë se ju shiva robt juve që komentoni budallallëqe që motër qira. Nuk kam shok fëmijën or motër qira. Pidh motra. E dini ju kush është apo jo? Pidh motra. Tani do ça do bëj o vlla, se do ikim. o. Se pranon ajo, vlla. Se s'çojnë... Ore, janë çunat poshtë, ore! Kë, kë me pranu? S'del moj. Ja ta nis unë, bro, ta nis unë. Ta nis unë. S'del. Tani mos shaj. Burrat nuk shajnë TikTok, ha? Nuk shajnë burrat në TikTok. Po. Shaj. Hajde jepi shaj. Jo, re, për çam shave po të pyes. Shko qa intrige më bëre, më fute atë Po, klajt ti një, gjo herë këtu ore. Për çam shave po të pyes unë. Po se ma bëre ti intrigën. O, a ka mundësi të më shpjegosh e për çam shave dhe pastaj thuj intrigën e ç'a doj kari ti për çam. Të shava se ai ti ma fute me qëllim për të më sharë muaj. Po, se ti vlla, e di. ishin, ishin duke më sha mua të o një. Po më shanin mua, ore, mafje motërqiri, thanë. Ore je karti, ishin të më sha mua të o vlla, unë me të heq ty, shtypa iksin me dalë, edhe ishin të më sha mua rrot kari. Po Greca do mi, lësh to intriga, mua do mi bësh i shqipshar, o. Do jesh çuni më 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 i degjeneruar në Shqipëri nëse s'ja thu vetës të, nëse ata s'kan qenë të më sha mu. Po më shanin mua, ore. Po kari, më futën mu live, po më shanin mu. Ma qove ti live-in, unë thash prita pranoj, ma qove ti live-in, unë me ta pranu ty me dal, me ta pranu ty live-in, me dal me ty, për, ta hoqa, ta pranova, dola veç që të vije dhe ti, o kari. Ishin të më sha mu ato. Ai pidh Po motra. baba, atere o zëma që u mërzitëm o zëma, bëma. Ishte të më sha O Greca, dëgjom një sekondë. Jo, jo, ishte të më sha mu i pidh motra. Ti qa menon se ti mu në i vari kartë, të futë njëri me të sha me rop? Po, ai ka pro, o baba, ta bëra o zëma se atere kur u mërzitëm. Dëgjom çik. Të shava se thash, më bëri intrigën Greca, mi futi për të më Po, sharë. vlla, nuk jam robqimun, se kur unë ty të kam thënë, o mafje, të kam folë si vlla, të flas si vlla, nuk jam robqimun me të bëjnë intriga në internet, o kar. Tani ti, dëgjoj Jo ty, çik. jo ty të paktën, ti më shaj mu, jo të thosh mu të qifsha rob, se unë të kam sha as me rob, as bari kar. Ore, po më shanin a nëna ata motërqirat, ai klajdi kurti. O, a, o vllai, a ka, a ta mbyll live-in unë ta tregoj kanë qenë të më sha mu si kanë not? A do ta mbyll live-in ta çuar ta shohësh, ndina i vari kar. Ore, po më shanin, ore. Po vlla, ti më pyet mu ç'a ke, ç'a intriga, shumë. Ata po më shanin a nëma, unë të të pyes ty? Ore, i, i futa live-un, ma ço, mi futa live. O Lori, nuk të fus dot o zëma, duhet të hapësh live. Dëgjom një sekond. Ketë falë nga Kokmalli, o zëma, Kokmalli po të priste. Kush është kokmadhi? Ai që ke takuar para një muaj, Ku? në Vlorë. Kush është kokmadhi? Se më mend. Ata që ke aty afër, çik më lart, 200 metra më lart. I kam taku? Të fala bëj. Ai O, tek o, o Lori, nuk të fus dot o zëma, se jemi secili për vete. I ju shiva rob juve që këtu me intriga, do na fus në intriga ju motër shira me komente. Ore mafja, i qifsha motrën pidh, as vjen turpi i qifsha. Dëgjoj një sekond, do vi çik një sekond në dritaret e ty, se unë s'dua audiencë, ja shi motrën. O vlla. O, Do baba, vish po bëma atë do po. vish, do vish po mos fut njerëz dritare mu që të më shajnë. Nuk të shan njeri më vdek familja, do futesh orë ti, jo, është djali i madh, s'është fëmijë. jo. Ha, Ai- nuk do vi. Ai që kam taku unë është. Po! Hajde. Hajde, do ta mbyll live se i shiro pse s'vuaj për audiencën, ose mendoj Qa për para, pse, o vlla, e unë bëj isha- për audiencë. O vlla, Erdha te ty tani. Unë isha.